Përshëndetje, motra dhe vëllezër. Jam shumë i nderuar të jem sot në këtë qytet simbol të punës, të sakrificës, që më shumë se kushdo tjetër e kanë ndjerë papunësinë, e kanë ndjerë braktisjen, edhe pse duhet të ishte krete kundërta. Sepse në kryeqytetin e naftës sot nafta paguhet më shtrenjtë edhe se në Ukrainë që është në luftë. Pra ku çova në paqe, paguan sot çmimin e naftës 5 fish më shtrenjtë se në Ukrainë. Kuçova i ka të gjitha potencialet e saj për të gjallëruar jetën ekonomike dhe sociale dhe prandaj prioriteti i Partisë së Lirisë do të jetë pikërisht nxitja e punësimit dhe hapja e vendeve të reja të punës në mënyrë që Kuçovën të mos ta braktisin të rinjtë dhe Kuçova të mos e ndjejë më varfërim. Rilindja nuk e do Kuçovën sepse pasioni i saj më i madh është mashtrimi, është pabesia dhe është tradhia. Prandaj për 30 vitesh, Kuçova është rathuar nga e majta, nga ky sekt i rilindjes, e cila e ka parë Kuçovën si një mundësi vetëm për ta zhvatur, vetëm për t'i gabitur naftën dhe vetëm për ta vjedhur. Por Kuçova e ka treguar që në vitin 36, i ka treguar gjithë popullit shqiptar se ditë luftoi për të drejtat e saj, kundër shtypjes dhe kundër shfrytëzimit. Prandaj dhe për ta korrigjuar pak lefterin që ndoshta ka më rak që majoranca apo kjo ky sekt i bën presion Kuçovës nga qyteti i aviatorëve i themi di Ramës se ne jemi të gjithë pilot dhe do ta shembim një orë më parë. Opozita në i dashur lefter nuk blihet më. As qitet, as trafton kauzat e qytetarëve. Ne do jemi të gjithë pilot për ta shëmbur një orë më parë të qeveri të korruptuar dhe të inkriminuar. Tani kam derin dhe kënaqësinë t'i jap fjalën kryetarit të Partisë së Lirisë, Zotit Ilir Meta. Looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up. You're no longer on the strength.